Ta pre se kanë hi. Jo xhelozi, e kanë post qëllimin. Po e pa. Mu afru, për shembull. Ja kam këtë prapoj thojë. Disa lojtar. Te për shembull me neve e kanë post prej ditës parë. Jo, a dini që jeni të dal, jo jeni dopt, jo jeni kështu, a dhe e kam pas me shumë. Jo, për shumë nuk e kam pas kur e zëm se këtu, te puna, nuk e kam pas kur që jo do e dëmtoni vetën jashtë. Se kam pas te puna këtu, Adri. Se kam pas te puna, po se kam pas retorikisht, këta e bjen kanë që me... qashtu, për në nëzirë. Besa. Po nuk ka lidhje se ti je loj këtu edhe ti për shembull për punën, për profesionin, se un jam po, për çdo sa që të bën dëm për shembull këtu, të bën dëm edhe jo, edhe në jetë, edhe nuk bëj dëm se ti je loj. Njohën e di po ka persona që ju ka bën dëm. Po, që dhe Big Brother ka qenë një gocë shumë e edukuar edhe e mirë, edhe fundja s'ka zën ai vend punë kush e di se ç'a. S'ka lidhje në ajër. A di pse po thonë shikë se prej kujdes mikrofonin. Tash e mirë, jo këtu. Jo këtu e kam përgjësi. Për e ditës, do me thonë për jove së parë, u ku i në thonë që të bomë të votin e poshë që i në poshë me të dhe që dëllë në prajmë, ka tentu mirë do një me fut gjelozi në muzikë. I këmë po një pari që i këmë thonë, me rëdhën të lutë në leje profesionin jashtë se dojmë jo profesionista. Jo, tha po, të ashtohën e këni, thash të lutë në mësë shtenë. Qka më me fol, është mërë në Big Brotherit, tjetër sen mësëm shtenë. Edhe kam tentu qëto vazhdimisht, a në sjell të asmesil punë që i najna të dollë keq, edhe normal që ti kur dhe shkesh të bënë dëmë në përgjësi. Se ti shqipe dhe lë keq, ty ka me të bënë dëmë edhe në televizion e sanë. E kuptoj. Këtot ajo, shumë e kjartë është. Këtot se kur të bënë dëmë diqka, të bënë dëmë edhe një jetë edhe në punë. Tu i të dalë keq, nuk për përcakton që ka i të dalë keq. Po, po, po. Nëse ti më përcakton mund diqka që i të dalë keq në që ta, është shumë okej, po jetë të dojë shumë keqë, mu tash, po, mu tash më në mujmi, lëgarit që gjdo sen të më qëmë, si në profesion, si në punë, si një marzë, si, apo kuptan? Edhe ka kanë fillu me qëto, me neve. Edhe kur ndodhe diqka, edhe në tjeshtë një të në moni edhe thash që më stentën ju me në thonë i një të dojë keqë, sepse edhe ju, sepse edhe ju, po dhe një keqë. Tjeshtë i pashë reagimet e të jo, po, qyshan e këne, edhe ja vdëshmohet, është që ka raste edhe ka fakte të vërteta që qështu ka ndalë keq. Po pra, po, kjo nuk më pëlqeu dhe mu, do me të... Po, së është më pëlqeu se... Një gjë që ju e keni me donën, jo, një gjë që ju e keni me donën, për shëmbull, këto hajgaret e tepër, sa që e keni me donën, lëri një me donën, mu të shtip, si që, si që pëdje. Ja, përse, ata e kam për shpi, e tjetërën e ka. A din? Këto janë dopta. Se, po, këto janë të dopta dhe kjo është mungesë respekti ndaj meje dhe unë e përcaktova dhe këtu mgeci, se unë e ndaloj gjënë të gjërat e vogla është që mos dhvinë të mdhajat më pas. Kaq. Edhe kjo është e fare e qartë. Qura, unë... Se si e kuptun këta këta donin të bënin një, a di, një prall aty, po, një dhe, ta, dhe ta formonin do... prallën ashtu si që deshen, lojtarët, po. Ka një loj prezentimi që... Ora, kjo ishte prallë, prallë, ëndër, ëndër. Që u... Sepse nuk e prisja, thash që e në të thonë. Prisja, po normal që se prisja, se... Se është koha e momenti dur me të godit. Po, fix, po, po, po. Të godit se s'kanë me të modhe... Edhe dy ove dhe më kërdi ke farë pjesën. Edhe për që ato këta janë konë thjesht dy opinionista live që i kena nga këto dhe sështë që këta janë të dhonë diçka ose... E kuptove, e kuptove. Avdem. Unë për shëmbull këtyre, një ide që ja kam dhe një mendimi, kam të edhe shprehoni, pse nuk e thoni diçka që ju mendoni. Që t'ja thoni vetë banorëve, kuptove, mos t'a thoni të dhoma rëfimin, po t'a thoni këtu. Ka që po, ja u kam thënë. Po du të me posë gudzen, Shqipe, e dyta. Sepse një njëri që ta thot që të diqka, është i vërtet. E jo, në porë, unë akto mësë me folë me ty, e përshkojnë dhe më të rafimit për folë i qëjet, po, po, se po, sështë që më gjerë dikush presjan. Njërëzi dojnë me të poti në presjan, dojnë me të poti në stres, dojnë me të poti kur folë, kur je nervës, kur je i qëjet, kur je po, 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 në gare. Sështë interesante, në komplet dimensionin të. Me dojnë që të mëru, mësë me folë me ty kur zhonë dhe, shkojnë dhëmë të rafimit folit gjithë shka. Së du me besu që, që është tha, mirë doni? Që është e vërtet kjo që Shqipja ka futë edhe
Da, a kupto? Apo kupton çto mu pengojnë? Që s'm shkoj, as nuk më shkoj menja. As nuk më shkoj menja. Se unë e tha shife, po exagerojnë, a kupton? Janë të exageru, do me thënë. Duhet ta frenojnë këta. Exagerojnë total. Nuk... Na shakina pas, o kone vërtit edhe... Po e di, e din gjithë këtë. Edhe kina fol, edhe kina fol, a bëdin mejro, një edhe zeshka. E din të gjithë këtë. Po të pakten këta nuk e kanë kështo, në vërtit. Pesom që e kanë vish me të godit. Edhen? Edhe... A kam parë. Në dush më bu me efort, këtë pjesë, zot më tani. Jo, e di që am vjeni natë, në herë që përpishem edhe ti ri afër ose ti ndihmoj apo ku ta di un. Përgjithsisht kështu ta bëjnë. Kjo më ka kjo më mërzit. Ose për shembull kur i kam thënë jo jeni të mirë, jo bravo për profesionalizmin, bravo. A din si e si me i rrit. Në momentin e parë, për shembull që kanë mundësi i gjë, ta veshin. Kjo s'më pëlqen mu. Ta veshin të unajt. Mire bukur, e prita më shqipën 3 ditë, thaj. Po mi më, me që kisha aqë respekt gjasë më për mua ti, më më s'prisi edhe fare. Kjo ka ndodhë edhe para 4 jove, kur Ardi u kap me ty, në kuzhinë. Edhe tani, që edhe bona edhe atë ironi, thash nëse full, thash shqipët e me Ardi. Tani keni vazhdu me full, apo? Jo, jo, më pas, po, kur kanë shpëtu nga Prime i kanë full, po, kur kanë shpëtu nga nominimi. Po, nominimi. A ty thanë, ti, jo mirë doni, po kë ka thënë, a, boj qik logaritë, unë edhe tri me këtash. A e pesi e tha dhe më Prime, më përdor ti mua, gjasme. Shqipë, unë e po shëto, se unë prapë se prapë, në du me të keqë këta kur këtu kërkan heq, s'du me po keq. O, Ard, ti, Adri, e di qa e kam bezdion, që thonë, ka përfitu prej nesh, ose kjo ka përfitu prej këtyre, qa kam përfitu unë prej tyre? Kotë me të pytë, qa kam përfitu unë prej tyre, vetëm se kam dëmtu e zëmë lojën dime, në thojnë za, qa kam përfitu unë? Asi gjë nuk kam përfitu prej askujt. Lumbard, përsa i përshumë dhe pari që vinte më kërkon të mendime. Po për zotin, mërë. Po dhe mu, Lumbard është... Po ti e di shumë mirë se e kena pa dhe këtë pjesën, ku më ka ardhë mua, dhe më vonë ka ardhë ty. Po pra po, unë për shumë personalisht, askujt, nuk i ka marrë mendime këtu, qa i kena bo bashkë. Po për mendime, a i ke seriosishti, unë mund marrë mendime nga tjerët. Unë edhe Santianës ja kam dhe mendimin që në fillim, mos me bucin, luj vetëm. Luj vetëm, edhe më mirë të vishë këtej, nga kjo anë. Se kjo anë nuk të dëmton, kjo anë atjetër ty të dëmton. I ka kërku logari Ardit. Ndërko që e dinte shumë mirë, që unë kam qënë dyshuse ndaj Ardit. I ka kërku logaritha. Për gjelozira për këto, nuk e di se ku i fusim, pas ta e i bëjnë tërkus fjallë, po për gjelozi. I ka kërku logari. Jo vla, mu s'kam kërku logari, po nga një ranë, po rije shumë mirë e bukur, edhe pap kalove në anën tjetër këshu në shoqëri. Më duk pak e çuditshme, edhe ja kam thënë që më duk pak e çuditshme. A i sigur që e ke bo për këta, po e ke bo për loj, se t'ka interesu ty me e bo. Këtë ja kam thënë Ardit, po. Thjesht, Ileriona, kër ja vonë e bilit i pyjtje në Ilerionës, Ileriona e t'ka dzajat lojnë e sinqert dhe vetën që pikërisht ka fillu paka shumë për e këtë në dyve. Edhe për që ato, edhe momenti prom që dollën me faktet ata, me ta, me të farë pionin strategjik të në. Loja e që ishte? Pionin strategjik që më prajmë në me thonë, për kur zhëhe që me dollë me fullë se kjo kështu. Loja e debati që ishte? Loja e debati. Edhe me godit ashtu, e jep një loj,
fakti që për një me këta kanë tentu për e fillimit. E kam kuptuar. Thjesht, ti